Gjdo dit ullet numri i pacientve që kërkojnë mjekim spitalor për virusin COVID-19. Lajmi bët i ditur nga drejtoresha e spitalit të dursit, Na dire e cila në një intervist për report televizion, tha se tashmë spitali po punon me 30% të kapaciteteve. Po është e vërtet, në fakt u bën rreth një muaj, 4-5 javë që shifrat janë në rënje. Dhe në ditët që po flasim, kemi po thuaj se 30% të kapacitetit për gjithëshëm, 30-35% kapacitetit për gjithëshëm të numën që kemi pa ato. Kështu që kjo është një lajm me të vërtetë shumë i mirë dhe është edhe një frymëmarrje për gjithë stafin mjekësor dhe për spitalin e Durrësit. Që nga momenti kur ky spital u kthye në spital për Covid, janë vënë në dispozicion 70 shtretër ku janë trejtuar një numër i ndjeshëm të sëmurësh në gjëndje të rëndë, ndërsa tashmë nuk ka më shumë se njëzet të shtruar, gjëndje e tyre konsiderohet e komplikuar, thë Mendoj se kjoj numër ka ardhur pikërish në basë fashës që u bë që u vendos nga komiteti ekspertëve. Pra ta ullësh nga në dhjetë apo njëmë dhjetë sa ishte në orën të të darkës, do të më thotë që qytetarët mos të shkojnë për darkë. Pasaj duhet dim dhe një gjë tjetër që u bë 4 muaj që ka filluar vaksinimi dhe një pjesë shumë e mirë, pavarësi se quet staf mjekësor, por jemi qytetar në fund të fundit, staf mjekësor po thuaj se është vaksinuar komplet, në një farë mënyre e, e pakson ose e stopon zingjirin e infektimit. Dhe pas ja amendoj që kanë fituar dhe shumë njërës të ato imunitetin humanë, që e kanë kaluar dhe ne e shofim të ndurës po se këta kojmë, thone kemi kaluar, e kemi kaluar, kanë kaluar të sa në gjëndje statë parë, statë dytë poshë ka kaluar. Si pas drejtërishës së spitalit të durë, faktorët të që kanë quar në ulljen e numërit të rasteve, janë masat kufizuese, vaksinat dhe imunitetin në populat. Tani përsëri stadet janë stadit 3-4 që shtrojnë spital, stadet e para dhe dyta nuk para vinë dhe unë mendoj që trajtohen nga mjeku familjes dhe i përgëzoj me këto rasë, sepse me vërtet numri ka rën, por sado që të jetë raste në në qytet ka plot. Kemi dhe raste post Covid që janë raste të rënda, por që po i trajtojmë dhe fatmirësisht pakëm, për shumë këto dy ditët e fundit ne nuk kemi pasur as humbje jete. Duket edhe pjesa e, e infektimit ose sasia virusale, ndoshta ndoshta ka rën edhe ajo bashkë me numrin e bashkë me numrin e infektimeve. Ky trend pozitiv reflektohet dhe në spitalet Covid në Tiranë, ku ka rëndjeshëm numri i shtrimeve, por edhe i pasojave të rënda me vdekja.